do atë që ju doni? Jo, absolutisht kjo është një ditë ose natë tepër e rëndësishme. Kemi bërë gjithçka që kemi mundur për t'i dhënë Kosovës president. Prandaj shohim edhe në orë në vazhdim, është fatkeqësi që ai që i ka 66 vota dhe pyetja është kjo, a jep ai 66 vota për kandidatin ose kandidaten e LDK-s? Kjo është pyetja më e rëndësishme. Zonja Lila, nuk se keni dërguar zyrtarisht. Porositi gazetarëve me u drejtu. Vini në shkrimet, hajde bisedojmë për 66 vota. Ja u transmetojmë. Hiq pa. Pasi s'po fles, a mundem me shkrime këto tash për marrëveshjen. Ne në këto momente na i kemi 15 nënshkrime pa asnjë dyshim. Faleminderit shumë. Çfarë institucioni zoti Bahri keni dërguar në shkrimet? Ishte Jona Lushaku, e cila u përgjigj në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sot janë 15 nënshkrime, por jo vetëm sa për të bërë numër, janë 15.